Horoskopi ditor e Dielë, 3 maj 2020. Dashi, nëse keni një lidhje, do t'ju jepet mundësia ta thelloni marrëdhënien tuaj. Flisni pa ndroje për gjithçka, sepse partneri do t'ju kuptojë. Ju beqar përgatituni për një ngjarje të rëndësishme apo një takim interesant. Tërheqja do të jetë nga të dyja palët, kështu që përfitoni. Me yjet që influencojnë financat tuaja do të keni shumë fat dhe do të mund të ekuilibroni buxhetin. Ruajeni sa më shumë këtë atmosferë. Demi. Në qiellin tuaj do të ketë mjaft trubullira sot. Duhet thënë se shija e frutit të ndaluar do t'ju tërheq mjaft dhe ju do të tentoni. Bëni shumë kujdes nëse nuk doni që gjërat të marrin të tatë pjetën. Beqarët duhet të presin ende nëse duan të gjejnë personin që ju përshtatet më tepër. Edhe pse do të keni një dëshirë shumë të madhe për të shpenzuar pa limit, financat do të jenë të mira falëndimës yjeve. Binjakët. Marrëdhënia juaj me partnerin do e humb paksa intensitetin gjatë kësaj dite, por kjo nuk do të thotë që pasioni do të shuhet fare. Në mbrëmje do të kaloni momente të këndshme. Beqarët do të shumë fishojnë kërkimet dhe në një moment mund të kenë një takim elektrizues. Do të blini shumë gjëra gjatë kësaj dite, do të jetë një diel vërtet e veçantë, por vetëm pasi ti keni prishur të gjitha lekët, do të kuptoni gjendjen ku keni arritur. Gaforia. Sot do të kuptoni më mirë se marrëdhënia me partnerin nuk është në shkallën që ju e prisnit. Do të qajeni se nuk keni marrë ngrohtësinë që donit dhe ato që ju ishin premtuar. Zemrat e vetmuara është mirë të mos mendojnë për dashurinë me shikim të parë, sepse nuk do të ndodhin gjatë kësaj dite. Ekuilibri financiar do të jetë i mirë. Në pjesën më të madhe do të ketë edhe ndonjë shtim të tyre. Luani. Ka shumë mundësi që yjet të provokojnë ngjarje të tilla të cilat mund të përmirësojnë jetën tuaj në çift. Do të kuptoheni më lehtë me partnerin dhe bashkëpunimi do të thellohet. Nëse jeni beqar, do të ndiheni më të qetë sepse mund të bëni një takim me personin që keni kohë që pëlqeni. Për sa ju përket financave, do të jeni të vendosur t'i rrisni ato. Nuk do e keni problem të ulni edhe shpenzimet. Virgjëresha. Shmangni çdo lloj përballje me partnerin tuaj për një temë delikate, sepse atmosfera mund të elektrizohet dhe ta keni të vështirë të gjeni qetësinë. Nëse mundeni, qëndroni pak larg njëri tjetrit. As beqarët nuk do të kenë një ditë shumë të favorshme në planin financiar. Me financat do t'i keni punët mirë sepse do të jetë dielli ai që do të mbrojë ekuilibrin tuaj. Ruajeni sa më shumë këtë stabilitet. Peshorja. Gjatë gjithë kësaj dite do të jeni shumë të gatshëm që t'ia plotësoni të gjitha dëshirat atij që keni në krah. Në këtë mënyrë jo vetëm që do të përmbushni nevojat e tij, por edhe tuajat. Yjet do të krijojnë ambientin e duhur që beqarët të kenë takime interesante. Bëjeni sy të katër sot. Yjet do të jenë ata që do t'ju favorizojnë në planin financiar dhe do t'ju shtyjnë të ndërmerrni rreziqe, por të cilat do të jenë të favorshme. Akrepi. Edhe pse nuk do të jeni në humor shumë të mirë gjatë kësaj dite, përsëri do të mundoheni të mos ia prishni qefin partnerit tuaj. Ai nga ana tjetër do i kuptojë dhe do t'ju mbajë pranë. Beqarët do të jenë shumë kërkues dhe të pavendosur. Mos ju bini me shkel mundësive që do t'ju dalin përpara, sepse nuk do të mund t'ju vinë shpesh. Mos ia lejoni vetes pa maturinë me financat, sepse do të humbisni. Shigjetari. Klima për çifte do të jetë mjaft romanteske dhe mjaft e favorshme për çmenduri dhe thurje ëndrash. Zemrat e vetmuara, edhe pse do të lodhen pak nga kërkimi, do të mund të gjejnë personin që kanë kohë që e kanë ëndëruar. Mos e lini t'ju ikë nga duart. Yjet do t'ju prishin punë në planin financiar. Bëni kujdes me shpenzimet e tepruara, sepse buxheti do të vijë duke ulur. Britçapi. Nën influencën e planeteve do të rregulloni të gjitha mosmarrveshjet që kishin pushtuar jetën tuaj në çift. Planetët do t'ju bëjnë gjithashtu të shihni realitetin në sy. Beqarët do të jenë sharmantë dhe do të kenë mundësi të mëdha për takime interesante. Mos e privoni veten nga asgjë. Disa probleme financiare ka rrezik t'ju tronditin mjaft. Merrni masa dhe mos shpenzoni më shumë se sa duhet. Ujori. Jeta sentimentale çifteve do të jetë mrekullueshme gjatë kësaj dite.
ka mundësi të takoni pasionin dhe do t'jeni entuziast për të vazhduar më tej lidhjen. Beqarët do t'i shumë fishojnë aventurat e shkurtra, kujdes sepse mund të lëndoheni paksa. Situata financiare do t'jetë ekuilibruar dhe gjithçka do të shkojë më së miri. Gjithsesi, mirë është të mos ndërmerrni asnjë rrezik. Peshqit. Falmjedisit tyjor, çdo gjë do të përmirësohet sot në jetën në çift. Besimi për njëri tjetrin do të jetë më i madh dhe do të shprehni gjithçka që ndjeni pa kur farë ndroje. Beqarët do të kenë mundësi të japin fund vetmis dhe të përjetojnë kënaqësinë të paturit pranë dikë. Nuk do e keni shumë të lehtë të ruani ekuilibrin në planin financiar, por ju duhet të mundoheni njëherë, edhe mund t'ja dilni.